Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se kërcënimet ndaj sigurisë së Kosovës janë në rritje. Në një opinion të botuar në The New York Times, Kurti ka shkruar mbi kërcënimet për luftë në Europë, duke thënë se një front i ri në Ballkan do t'i shërbente Rusisë pajisja Serbisë. Një front i ri në Ballkan do t'i shërbente Rusisë pajisja Serbisë. Serbia mund të përpiqet të fitojë territor përmes agresionit dhe Rusia mund të fitojë kontroll më të fortë ndaj Serbisë, si një satelit, përveç se të shpërqendrojë botën nga lufta që po bën në Ukrainë. Në ndërtimin e Vučićit, Serbia ka investuar shumë në ushtrinë e saj dhe në bashkëpunim ushtarak me Rusinë. Sipas një raporti të vitit 2019 nga Departamenti i Mbrojtjes së SHBA-s, Serbia ofron mjedisje më të hapur për ndikimin rus në Ballkanin Perëndimor. Kosova në krahasim nuk mund të ofrojë një mjedisje më pak të hapur. Ne kemi mbetur fort properëndimor, ka shkruar Kurti. Sipas si kërcënimi për këtë është më real se sa kurrë më parë. Për fat të keq 25 vjet më vonë, ne po përballemi edhe një herë me luftë dhe kërcënime për luftë në Europë. Këtu paqja mbështetet vetëm nga aftësia jonë për ta mbrojtur atë. Kur sfidohet drejt për drejtë kërcënimi një sfide të tillë, është më real se kurrë, ka shkruar Kurti. Ai ka përshkruar sulmin terrorist në Banjs duke thënë se trupat paraushtarak, serb të armatosura rënd, erdhën nga Serbia.